që e bën publike në të gjithë botën, ta bëjnë edhe në Shqipëri publike marrëdhënien e tyre, Claudia dhe Eligji. Mirë se vini. Ajde, Claudia, sa keq që përshëndetje i kemi kështu. Nga larg, si jeni? Mirë shumë. Faleminderit. Faleminderit dhe kënaqësi që jemi kështu së bashku dhe që jam me njerëz në studio. Kënaqësi e veçantë. Më në fund. E nisët prezantimin nga jashtë, pastaj edhe në Shqipëri. Po. Isha duke i thënë Elit fakt më mirë që të rikë të të flasë pas kamera, më mirë se jam më mirë, jam më rehatë. Vazhdojnë ti, vazhdojnë ti. Po ti pranove të bëshë pjesë e klipit, si ndodhi? Kusha e tregon nga ju të dy tani? Atër, po e tregoj unë. Mersi, në fakt sa të thotë që ishte zjedhur çifti shqiptar, që doja me sqaru këtë gjë, që në fakt nuk është ishte si tip shorteu i që zjodhë Claudia dhe Elsamedi. Unë me rezidentë kam kontakte, e ndjekim dhe njeri tjetër në Instagram, dhe kemi folur për një projekt së bashku, edhe kemi kontakte, do me thënë që flasim. Ndoshta shumë shpejt për të realizohet ai projekt. Me qënë sa i në ndjek, në thaj që kam ndërmënd që të ndzirë një klip në karantin, përshkak se është hera e parë që ne përbalemi këtë pandemi, edhe herë e parë thaj që ne ndjejmë frikë, tha, edhe gjëja e parë që na vjen në mend është personi i afërt, i zemërs, është dashuria, tha, sepse dhe ai bashkë ka dalë bashkë me të dashurën e vetë që është aty. Edhe tha, a ke dëshirë, tha, që ti jesh pjesë, tha, e klipit tim, tha, disa sekonda, tha, sepse do jenë mbi 100 puthje në gjithë botën. Si që ishim aty, si thash Elit, thash, hajde ja nisim disa puthje, i thash. Edhe ja nisim dhe... Ja nisim puthje. Edhe gjëja më çuditshme me që kjo video që realizu sa po kishë fillu karantina. Ka që në fillim fare, pra ditët e mesi marsi. Do me një mistifikim për tokë. Po pra, unë kur pashë. Edhe ne, do me thonë, nuk isha asë në Shqipëri gjatë kohës që ka marrë ditën e fundit kur u mbyllë gjithë Shqipëria, edhe unë floket i kisha shumë gjata. Edhe tha që okej, do i qethë komplet, me që do jemi brenda, se e morave që do jemi 2-3 muaj. Edhe një dit mrapa ka kontaktu rezidente dhe kam dalë këtë gjendje skandalozë, do me thonë, zot në arruj. Tani, s'ke që po, jam ku miliona shikime ka marrë videoklipit. Brenda javës diku 15 milion klikime. Po, a i në eventin ku jeton, do me thonë, në Porto Rico, mos gaboj, është shumë i njohur dhe gjithashtu në Amerike, ku do të me thonë, është një nga artistet më të suksesshëm në botë. Dhe u sqaruaj që nuk është se ka qenë një përzjedhje, jo, që kishte kërkesa kështu, po ka qenë kontakti dhe puna në vijim që pritet të ketë një bashkëpunim. Po. Tu do kthehemi. E lëm, e lëm në këtë pikë. Qëndrojmë dhe fakti që ti ishe jashtë, ndërsa nisi karantina po, dhe në flokë shumë. Po, ishim në Kosovë Maqedoni me punë, do me thonë. Kishim gjirime gjera edhe fatmirësisht të këthujem se atë natë u mjullë dhe dogana dhe unë nisim sa po morën veshë, unë nisim me njëherë, dhe përndonë që mos të ngellë një manej, ma gjërëna do të rrinim 2-3 muaj atje. Të ndarë, nuk ishit të një bashkë. A, gjithmonë jemi bashkë. Ishit bashkë, të pakë. Ishte teksuar edhe njëse. Ishte që edhe punën e kemi të njëtë dhe kemi kompaninë tonë. Kërë thua flok të gjatë, sa të gjatë i kishtë? Jo, zakonisht, kaqë ose pak me të gjatë. Jo, gjithmonë kam pas njëtin stil. Tharë se kishe eksperimentuar kajsh, dhe me thonë, ose pak me gjatë asë i kam krasu me zero, është skandal. Unë i thashtë shqyrë se në ka kursuar pak këto kohë. Po. Ekonomia tregu. Dhe u bët pjese klipit, por ti nuk e me ndove dy herë, Claudia, ti njerë ju gjithmoni pra pas kenës. Ndo shta bëgabim që e them këtë, po ti ishte një klip shqiptar, absolutisht që jo. Dhe unë jam shumë amerikane në stilin tim, se do më përdenë, arsye e vetën e pëse unë nuk dalë, ose e ka mendu shumë e dalë këtu është, sepse u rejtë flasë për vetën, do më thë nuk do them që unë me ndoj këshu, unë bëj këshu edhe shumë gjëra. Jo, ti do flasë për Elsa Medi shumë. Do flasë për vetën, pa me rakë. Unë do flasë për vetën. Nga që ishte rezidente, dhe plus është artist, plus të kishte një mesaj që me ndoj se ka tek shkrus, i ka të gjitha, do me thënë. Po, e përmbledhim në fjallin artist. Në kuptimin e plot, fjallin. Edhe, deri sa për tjetë një ndër mesaj, ose më të themë mesaj i vetëm që ka vlerë njëri ju që është dashuria dhe ndjenja,
direkt, më i thash s'ka problem fare. Aq më tepër që ishit të dy bashkë. Normal. Ne realisht nuk e dinim, ai tha, do ket, nuk e dinim se sepse aty janë 100 personazhe nga gjithë bota dhe të gjithë janë shumë të famshëm, domethënë. Ne jemi më pak të famshmit krahasuar me gjithë personazhet që janë si në klip. Domethënë, vazhdo te Leo Messi, tek Ben Affleck, Ben Affleck, janë shumë futbollistë Juventusit, nga gjithë skuadra, Jessica Alba. Edhe ne nuk e dinim që do kishte personazhe, vetëm personazhe të njohur. Ai kishte pa ka provuar vërtet miqësinë, që më pa ditur këta emra do pranoja. Edhe e falenderoj zakrisht shumë. Një ditë më përpara ne kishim hedhur një foto të dy bashk, edhe ai i bëri like fotos atë shkruajti direkt, domethënë çfarë po bëni, si po kaloni, ka karantinë. Andaj nga ju, hiç janë në shtëpi, okay, tha pas foton tha me burrin këta ne, kështu të njëjtë, domethënë edhe unë tha me dashën ta fol gjithkohës, edhe pastaj filloi direkt tek projekti. Ne në fillim më duam tha, e jam gati, do vin në Shqipëri. Edhe thash pikërisht të gjeti ta rigo karantinë. E pastaj e shpjegoj me qartësisht edhe realizuam videon në kushte shtëpisë, diskutohet me telefon. Tani ju është rritur vlera çmimi? Çfarë ndodh? Jo, nuk kanë shkruajt shumë njerëz nga Brazili, nga Puerto Rico, nga këto. Pyetja e vetme ishte, u vinte çuditë si ka mundësi tha që ka kontaktuar rezidente. Kjo ishte që u vinte çudim. Unë do ta bëj ndryshe pyetjen, si ka mundësi që ti je në kontakt me të, pra si ka nisur, si ka nisur komunikimi? Në fakt, unë jam në kontakt me disa të huaj, botëror, mund ta them, edhe do të thënë dash të vështirë dhe me këtë follow-me, si që të ndoshta Instagrami është bërë baza sot. Por unë postojnë diçka, postoj disa shijet mija, disa gjëra, dhe ndoshta kjo e ka tërheq. Edhe më thaj që ti e njëta fursi unë, edhe dyre ka fut kontakt, me vë follow, më shkruun, është normale. Janë disa personajë, në fakt, si femra, si meshku, shumë shumë të njohur, artist, që ka vazhdojmë komunikimi, kemi pas diskutim për projekt bashkëpunimi me artistë të ndryshëm shqiptarë që janë shumë të njohur dhe këtu, që me kriju një lloj monopoli, dhe me thanë pse jo, për shumë artistë që janë shumë fuqishë me emra në Shqipëri, me artistë botëror, sepse sot ka ardhë këtë trend, po realizot këtë trend, nuk është e pa mundur, dhe me thanë. Themi pak tek marrëdhënia juaj. Pa. Si u njohët ju të dy? Në punë e sipër. Ishte një ditë e bukur, apo Klaudia punon ishte një ditë me shi. Jo, ka qenë diell në fakt. Klaudia punon dhe në një kompani, ku unë po xhira një klip sapo kisha dal nga Big Brother. Dhe unë nuk dua ta theksoj këtë, se më pyesin shumë. Klaudia se kishte pa fare Big Brother as. Se ditë që ekziston. Nuk e njep. Jo, nuk e dija fare që Eli ka qenë Big Brother, dhe s'dija si u gjoje. Realisht, kjo është e vërtetë, se duket mënyrë pak, po Klaudia punon shumë, edhe... Se ndizja kur televizor në shpi. Asjerë nuk shef në media, dhe me thënë, edhe është pak antisociale kundrejt rrjeteve. Tani ka fillu, është bëha akoma më shumë. E do puna. Edhe, dhe me thënë, unë shkova me diskutua aty, po diskutoja për skenarin, për gjërat, nga që bënë dhe skenarin edhe regjinë, edhe kështu pas taj vazhdojnë kontakte. Unë si të mershëm që jam... Teksojsh kemi dalë pas shumë uajsh. Unë si të mershëm që jam... Pas shumë uajsh nga kërku kafe. Pas shumë uajsh, erdi kërkesa apo pranimi? Më ka kërku për me dalë kafe, dhe pas shumë uajsh e kam pranu. Diskutoni mi herë në 2-3 javë. Tjesht ashtë me dalë pa nga monotonie e punës. Si thejmi ne. Pas ke hequr e shohë. Edhe problemi është që kur doli nuk... Qarë ndodhe atë? S'kemi nda më kur. Qarë dhe të rishë? Qfarë tha? Qfarë bëri? Nuk e ndi. Qishtë e kaj që bindës? Kam një dhoj laqik. Për shumë që se do e thoje me një fjallë? Qfarë? Ne thejmi që shdo gjë është shkruar, po ndjesia që ndjesh mirë dhe kur një dikush të gjithë më shirë nga ana jashme, si që tha dhe Eli, si njëri antisociale, aliene dhe s'ka lidhje me botën njërzore. Edhe kërë më tha, kërë më tisë jekë shumë, tha, ma e mire ndi ti gjitha tëk. O, unë aty qava pak edhe. Si e gjedhe, për i këshu, hiqë djarë. Pas ka gjithë. Eli e shumë këmgullës. E ashtë zakonisht ekstrem këmgullës. O, do me i dalë vetja ose. Djetë, jo botër i shumë. Tani që e mori vesh e gjithë bota në situatën e parë për të kuptuar lidhur me marrëdhënien tuaj, tani që e mori vesh gjithë bota për dashurinë tuaj, a i keni marrë parasysh se çdo të thotë bota po u ndat një ditë? Të them drejtën, ne s'na intereson fare bota. E para. Si e mori, si se mori, ne kemi, do më thanë, 2 vjetë fejuar edhe 3 vjetë
që bashkjetojmë. Dhe as nuk mendojmë as ndarjen. Do të thonë mendojmë çdo gjë që të kemi vendosur kushtet e jetës tonë, jemi të dy në një moshë që kemi gjetë vetveten, kemi gjetë personalitetin, do të thonë kjo është personalitet që përputhet, pra kemi një lloj kimie që përshtatet shumë mirë, duhemi edhe kaq, është shumë e thjeshtë. Mori fund. Po. Pastaj bota le të çojë. Tani që e mori vesh e gjithë bota, çfarë sekreti do i tregoni njëri tjetrit publikisht? Diçka që s'e ka ditur, po, okay, po ta them tani. Do më thuash një sekret e zemër? Ja. Zakonisht më pëlqen të mbaj sekretet. Duke qenë se rrim 24 orë bashk, do më thanë, si shta shpjeguam, që kur jemi taku, se shumë e vështirë edhe për të pasë sekrete. Në kuptojnë, do më thanë, jemi një person në punë, në kafe, me shoqëri, kudo, nuk është se kjo, nuk është se ne kemi problem, po thjesht, kështu jemi krijuar, kuptojnë? Në regull, tani edhe... që e mori vesh e gjithë bota, çfarë do i kërkosh para të gjithve, një dëshirë apo kërkesë që nuk e patur guxim për t'ia bërë ndonjë herë. Oh, Eli ka shumë guxim, s'besoj të ketë. Unë jam, s'kam shumë probleme me guximin, me gjërat që duaj them, po ha pra zemër. E di ajo, kështu që ne i presim, kështu që s'du ta them. Për martesë. Ajo di. Sigurisht për martesën. Po, po. Duhet të gjej momentin e veçantë. Mhm. Na kupton? Do të thonë, martesa është se zëresë të martuar jemi. Jo, s'ka me gjithë momentin e veçantë, atë mm -hmm. mund të lutem. Fal që i thash gjitha. Është do i kam thënë që dua propozimi të jetë më uniku në botë. Mendoj diçka më abstrakte, i kam thënë diçka nuk, si s'është bër, se në ajër jam bër, në tokë jam bër, nuk e di gjej shpik diçka. Nuk e di, do gjej, do. Kur ta gjej atëherë do propozoj. Do janë hapca lokale në fund detit. Edhe e kam fobi ujin. Problemi është kjo vetëm në ujë, do të thonë nuk ka shans. Ne vetëm mbrem. Se ju që urren detin, do të thënë. Nuk... Në tokë, pra, në i tunel. Kur ta e gjej, atër do më propozoj. Që që jam në humultime me veten, po i kërkoj vetes. Tani që e mori vesh e gjithë bota, me cilin prej atyre çifteve në klip, do të dëshironi të bashkëpunonit. Bashkëpunim. Mm -hmm. Të bashkëpunonim. Bed Banin. E adhuroj stilin e ti. Është fiksa ajo çka më pëlqen me bë me videoklipet. Ka sa dush, edhe vetë artisti, domethënë, edhe rezidentë, ne shpresojmë që do kemi diçka së shpejti. Ja, është çiftet në klip. A, po edhe ai çift në klip. Ne e quajmë çift në klip. Po, kështu që tani që mori vesh gjithë bota ishte një situatë përgatitur që e dojgjën pak lidhur me martesën, po unë do ta modifikoj pak. Fakti që keni ndenjur në shtëpi, jeni 24 orë 24, po tani në shtëpi edhe pa dalë, ëh, për deri përpara pak ditë. Big Brother 10. Big Brother 10. Jo, doja me thonë që i thash, po i thosha Elit që kur ishim karantinë, i thash shumë, kam dëgjuar që shumica e çifteve në karantinë janë ndarë. Por ne i thash s'po na bën fare përshtypje se ne pra bashkë jemi 24 orë në ditë bashkë edhe karantinë një lloj, kishta ka bën përshtypje. Po pati ndonjë prodhim të ri apo ndonjë ide për të shtuar në shtëpi? Kismet zotit. Kismet zotit. Presim në të ardhmen. Presim, nuk është konfirmuar. Do na ngelet pasaj fëmi karantinë. Mirë, jo, se disa çifte mund t'jenë ndarë, si kanë dalë pa gjithë defektet edhe mos marrë veshje, disa të tjerë dhe lajmet e kanë treguar në fakt, lajmet e këtyre ditëve. Unë mendoj që ata që kanë pas shkruar me mundasin karantinë si pa karantinë do ndahen, a kupton se defektet e njeriu e rëndësishme është një njeri ta duash si me defekte, si pa defekte, nëse don, do e duash, a kupton? Ka ca unik, pastaj që unik nuk ka, domethënë asnjë njeri nuk mund të jetë vetëm për plasin koka dhe po, s'diskutohet ajo, po that's not a call me beta. Jo, jo, jo. Kismet të ardhme. E morëm vesh tani, lere. Jo, mori jam mos. Ka ca besit lira që thonë që nuk mund ta thuash pa. Me rezidentën çdo ndodh, kur do të ndodh, hajde. Kismet për sezonin veror? Besoj se shumë herët sepse planet të hapet çdo gjë është anuar nga karantina. Ti është kuriozoria, domethënë të fillojmë një jetë normale sepse pavarësisht se prap njerëzit vujnë shumë psikologjikisht këtë situatë si është realisht, edhe pse për mendimin tim është një gënjeshtër e madhe botërore, po e rëndësishme është lëvizja e lirë. Sepse pa lëvizje të lirë nuk ka asgjë. Çfarë do të bëni ju të dy?
Gjëja e parë që do të bëni sapo të hapen kufijt? Ne lëvizim shumë. Ne i dashurojmë udhëtimet në radhë parë. Edhe se mos udhëtimet e punës. Edhe zakonisht. Po që kthehen edhe në një moment çefi, mbasi mbaron gjithë. Po. Siç ka qenë një udhëtim që kemi bërë në Oqeanin Indian, është një ishull në Mauritius, kemi xhiru klipin e tunës fundit. Dhe ka qenë një ndër eksperiencat më unike, sepse kemi njohur një kulturë të re, të panjohur, komplet ndryshe nga ajo, ne s'kish lidhje. Domethënë kemi shkuar edhe jemi argëtuar edhe kemi xhiruar dhe videoklipin. Edhe kemi sjellë puna shumë e bukur, puna që bëni. Po, diskutohet. Është ka ato gjërat e veta, por normalisht çdo lloj pune është e vështirë, nuk ka asgjë gjatë lehtë, nëse do të arrish diçka. Nëse ka pasion brenda është e bukur. Ne mundohemi që të jemi sa më korrekt rreth para me artistët, sepse duke qenë se unë jam marr vetë, do të thënë gjithë jetës që fëmi me klipe dhe di se cila është gjëja më shumë që vun një artist. Do të thënë një artist për mendimin tim vun që kur shkon me sidomos artistat e ri. Okej, se një artist i njohur si rasti i Tunës, Albanit ose se shumë tjerë, e merr vetë vëmendjen e dur 100% të stafit, të produksionit, të çdo kujt. Kurse një artist i ri, edhe pse të pagun lekët, është shumë në shumë produksione në vlerësohet, duke qenë se e kam kaluar vetë të faza, kupton. Edhe gjithë e rëndësia është i artistit në radhë parë të ndihet artist aty ku shkon. Pra mos shkoj të organizoj vetë gjërat. Për kushtimin. E kupton se në shumë vende, unë bëj klip, bëj këtë, bëj atë, po gjeti ato skenat ose atë vendin ku do të xhirojmë edhe artisti pastaj ja lë barrën të gjithën. Po, ose do vi lodhur, ose do vi djersitur, ose do vi acaruar, ose edhe kur xhiron, domethënë del shefe vetë mo. Kështu që ne jemi sekondi, mundu sekondi i fundit sa po kaloj, po unë kam edhe një pyetje. Okay. Nëse do të zhvilloj një Big Brother VIP, do të futesh sërish? Unë e kam pas dëshirë një herë, për herën e dytë besoj është skeça e bën sepse njerëzit e kanë ose ndoshta të dy. Po ti ishte në si jam tipi këtu. Jo, me që të duhet jeni 24 në 24. Po nuk dëgjoj, jeta ka marrë. Kjo do jeton dhe do të pamu brenda. Jeta ka marrë drejtime komplet që duhet të jesh së zban jashtë, domethënë sepse humbet shumë gjëra nëse nuk je. E kupton, nëse mbyllesh në një vend, domethënë bien shumë gjëra ku ne kemi investuar, kështu që unë për veten nuk do e preferoja një herë dytë. Sepse gjithçka hera parë është ajo. Ti do ta lije ta shtroj pyetjen të dy? Do të ikte? Unë jo, ta siguroj. Kështu që mos ta kthej përgjigje. Jo, do ta kthej përgjigje. Unë kam thënë Elit që pasione, gjëra që ti ke që çdo je i lirë. Mjafton ndihesh mirë dhe në rregull. Vetëm normalisht për sa i përket marrëdhënies, pse do të jesh korrekt. Kaq, për sa i përket pasioneve, është lirë. Po kjo do të ndërhynte te korrektesa. Do vënë që nuk do të ishte aq korrekt. Jo. Jo, po e di që ai s'do e bën këtë. E di. Dgjoj, un jam Luanin këtu në horoskop edhe ne Luanet jemi çik të sakt në drejtimet e jetës. Kështu që edhe pak krenar më shumë se duhet, po çat bëjmë. Kështu jemi. E kuptova, e kuptova. Ti uroj jetë të lumtur. Shumë faleminderit gjithashtu edhe ty. Në kërkim do më dhënë të gjërë sa më shpejt atë formën e surprizës. Po të duash bashkëpunëtor, na ke dhe neve. Faleminderit, po preferoj ti bëj vetë. Ja, ja, mirë, ne jemi pjesa mediatike e surprizës. Okej, të surprizës martesës, unë e kisha me, pëse më rëjmenja me një vend tjetër? Të fëmija. Sparë se jetë shkruar. Mos e mërë, mos e mërë. Ju falenderoj, ju uroj gjithë të mirë. Okej, pëse jo, më të kontaktoj për atë, këtë drejtë. Edhe më kishë shku në menje, po e kam rritë momentin. Jo, ta gjenë tjere ti benze, mërë do ta gjenë. Jo, ne jemi tjesh mbështetje mediatike. Shkruaj publicitet, pas pak jemi me treshen simpatike të vajzave dhe notën që do i vëmë vetës nga 1-10, lidhur me sa të afta kanë qënë në punët e shtëpis gjatë kësaj periudhe, pas pak pjesë në katërt.